Qyre, Shpat kjo bjen. A, po na kallzon mas miti se qysh do të me prezantu, qysh e kishe prezantu, zu, edhe? Qysh e kishe prezantu të vetën? Kresën, a vetën. Vetën. A, pyetje tepër të mirë. Po, Urdhno, dhe, Shpat. Leja. Hajde. A Big Brother. Pa Big Brother. Po. Se kena dhe bagazh, bagazh ma Mrapa. që kena, po, normal, me sporti u konë ndër ato të parat, pastaj u konë pjesëmarrja jeme në radio, u Po. konë si DJ, pastaj basketbolli, normal, televizioni, mediumi. A ne qa bën Shpati sot? A janë netët më pyetjen? O zoti madh. Apo më duket mu, a vullneti o ka dënë me më qitë pi loje mu, që mu afru me Shpatin. Hor, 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 hor. Shqyr në zerane pak. E, kështu një pyetje Edhe me ta bo. punë ë, tjera. E, Pse, a, është ma mirë në bazen pse a le në deti? basketin? Eh, Ku më përgjigj, dash cilit? Pyetje sa më përgjigj. Ë, Tamës. Pret. Unë jam më e rëndësishëm. U, lok, leba, lok. Jo, tamës, përgjigj, se jam jam ma e mirë Pra, është. hajde një, dy, tri fli. Po, ë, desha me të pyet pse ke lënë basketin. Eh, Kum lonë kur ka qenë pandemia, Ah, okej. edhe pastaj kum pas një lëndim te ligamenti, edhe një dy herë kum provu me u rikuperu dhe me u kthy prapë, po e kum pas që më ka marrë shumë kohë edhe më deshke shumë, po më me nejtë të shtrit, ë, mu stërvit prapë me ju kthy edhe një herë, një 6 muaj, domethënë prej zerës, kështu që nuk e pata atë vullnet më më shumë. E, Jo këto, jo bas- këtë vullnetin, e, vullnetin tem. A, bazen a deti? Deti ma mirë. Deti ma mirë. E me ato Ju kishe po thu deti a mali. Ajo. e, Po hajde, për këto bazen mirë. flirtet që i ke bën në Big Brother VIP Albania, a ja ke pa ajrin a njënës? Morë s'kum bo flirt unë, kam Ha? bo flirt. Kam, kam bo me mu. Nejse de? Po mirë, e flirt mund është me thonë, po jo, s'ka pas nëjë sen kështu. Nuk A ja e ke kam pa, shqyrë cilës ja ke me pa ajrin ma shumë? As njënës. As njënës. Jo.